Java a dytë e fazës e dytë të kampionatit të kategorisë e parë, ka dhuruar në kalendar sfidën Vlasnia Burelli. Ajo do të luat ditën e shtonë në shkodër me gjitha të, ende nuk është zyrë vendi, ku do të zhvillohet kjo ndeshja. Për këtë arsye, po pritet vendimi i Federatës Shqiptare të Futbolit për këtë qëllim. Institucion ky, që vazhdon të administroj impjantin më modern të futbolit aktualisht në Shqipëri. Me shumë të njarë, ekipi Shkodran do të kthejet pas gati dy muaj që të luaj në stadiumin Loro Borici, nga që kanë baruan ndeshet nërkombëtare. Por gjithsesi, ka një dilemë, pikërrisht të reshjet e ditëve të fundit mund të dëmtojnë fushën e këti impjanti sportiv dhe për këtë arsye duhet parë gjëndje reale e saj. Gjasat janë që të luet në stadium, sepse për këtë vit të pak të nuk ka mundeshe ndërkombëtare dhe fusha Loro boricit dhe të ketë kohë të rigjenerohet sërishë. Luajtja e disa ndeshjeve në Reshit Rusi, pavarësisht se është shoqëruar me fitoren e Vllaznis, nuk është pritur mirë nga stafi dhe futbollistët Shkodran, sepse në këtë fushë ata nuk arrin të shprehen siç duhet. Për këtë arsye, nëse Kuqe Blut do të rikthehen të luajnë në stadium, do të ishte diçka shumë e mirë. Hera fundi që ato kanë luajtur në Loro Borici, ka që ndeshja me Dinamon. Përveç saj, kanë luajtur edhe ndeshjën e parë me Korabin aty, ndërsa tretë të tjerat, ato me Veleçikun, Erzenin dhe Vorën i kanë luajtur në Reshit Rusi.